Nga 9 fshatra që ka bashkia e pustecit, 5 prej tyre lagen nga ujret e liçenit të Prespës, një vendosje tillë gjeografike e cila duhet të ishte në destinacione turistike më të frekuentuara për pushuesit, por në pustec kjo gjë nuk ndodh. Kjo pasuri natyrore po shkon drejt braktisjes dhe është lënë jashtë çdo plani zhvillimor. Plazhi i Zaroshkës, vetëm 30 km larg qytetit të Korçës, pothuajse nuk frekuentohet më gjatë verës, dhe kjo për shkak se tashmë vendin e ujit e kanë zënë kallamishtet. Degradimi i këtij liçeni ka paralizuar dhe peshkimin në këtë zonë, pasi në liçen thuajse nuk ka më shenja jete, dhe kjo ka qenë dhe një prej burimeve kryesore prej së cilës gjeneronin të ardhurat banorët e zonës. Në parkun kombëtar të Prespës ndodhe dhe dy liçenet e Prespës, në të cilët tashmë vizitorët, dhe pse të pakt, mund të shëtisin me një anije turistike. Nuk janë të pakta bukuritë që ofron Prespa, por për fat të keq, një sër problematik ka shtë zonës, siç janë mungesa ujë të pishëm, ambienteve akomoduese, apo dhe mungesa e shërbimeve bëjnë që vizitorët jenë vetëm ditor për të shijuar bukuritë e saj. Një peizazh unik për sa i përket bukurisë natyrore, si dhe përfshirja e monumenteve që përkojnë me periudhën bizantine dhe post-bizantine, si tre kisha mbi 200 vjeçare në zonën e Prespës, ndër të cilat dhe ajo e Shën Marisë. Jemi duke udhëtuar drejt ishullit të Maligradit. Në këtë ishull ndodhet kisha e Shën Marisë, e cila datohet prej shekullit të 14 dhe ndodhet në bashkinë e Pustecit. Për të vizituar parkun kombëtar të Prespës, nuk nevojitem vetëm bukuritë natyrore të saj, por dhe një investim është më së nevojshëm dhe do të bënte që turistët të kthenin vëmendjen ndaj tij e të qëndronin më gjatë. Zhvillimi i turizmit do të çonte dhe në rritjen ekonomike të zonës, pasi banorët e saj janë ndër më të varfrit dhe të vetmit mundësi jetese për ta ngelen bujqësia dhe blegtoria.